Këni shok mirë sërët në Gamecast TV, unë e me cipullim Battlefield 4 pianisi, meni herë, qëtu veç po thëm t'ju lajmëroj një herë më doket se dilën du me bo një 2 orë a 3 prej 4-ve me lujtë live në Twitch qështu që prej 4-ve se pi 5-ve du me bo nese bën, dona me këshyrë, me kontrolu që t'u folë dona me mëra dikush kuku a dhe mërë ati e kënë t'u mëra për provojmë Twitchin live për testojmë, mas pare po këshyrim qa ka botë dhe ku mundën i me mpa du mu ullë një 2 orë ku me lujtë Battlefield. Opa, nërd. Edhe e provojmë. Ku po dënë ti? Shëqyrë që heken që të kjerë se këtu në masakru tonëve. Ka dalë dale, ku po dëni tash me shku? Ku? Ku e ka dënë? Që edhe një tjetër atona? Me snipe, qëren të në onejnë, me qëtë helikopter dëna me shku. Tu me parashyt a se kapi këtu pi mundojm qërën ku të koka njeri që e kena do që to qërën ku janë njerëzit bre ku e qërësha ka është po dojmë e amara të ashket on. Po do nga milionova. Dyon. Nja e qum në hava. Edhe tjetrin. Dy i eliminum. Pe marin të shket on. Mos harani dilën në Twitch me hi ju të regoj ju spjegoj. Një dit ma përpara ose dy ju spjegoj. Qysh me hi në Twitch kini me shkru veç që hi në Twitch që registroni mundeni me mshkru edhe komentin do këtë që nuk registroni mundeni veç me mpa live krejt do nga me provu mdo këtë se ta shërjetin e kom të mirë për live nese blokon e i hera ose diqka ti loj minat shpejt e shpejt qëtu. Nëse vjen dikush e që montojmë. Ta! Qëvar që montumit njerin? Të kom energjin ma mirë mu më shef qaj t'i armër djall a mbeta që ku mbeti s'po dhe me na ilshu armë. Si municion dhe është ta me thonë. Kajna të shku tash. Kuku,
Qka luft bal për bal jaranat e mi. Mos ju loj me na marshit baz. Opa, më ka pat dikush. Një plume kom me mhek. O! Kuku! Ku mu bo, nuk mu bo kjo automatik. Po vazhdojmë shok me ketë map, po ua bita e mora snipin. Se mësu me ketë... Qa u bo most, most na qënë dikush në hava. Ju him qëtu qaj shpejt e shpejt. Kuku ketu mshkel qaj po kej jemi. Ju marim ketë bazë, mos t'i dojmë që tu me në ardhë. Hinim randa edhe dyën t'u ardhë. Kështu t'ja fusë. Një e hekem. Ade t'ju vrajm, t'ju masakrajm mërdjall. Po petjën t'u na marrë që t'baz. Ke kum gjeti. Po him qëtu prej bazës po gjallom. Se s'kena qka me bo tjetër. Me snajpë të provojmë qëtu qeni herë. Të mere me ta. Dika lërgje kanë këto na bazën ndokët. Shumë lërgje kanë, edhe mundën që shtu e kanë bazën, edhe mundët me konë fara snajperisti i shtrem, si që shoqaj për shembull. Okay, listen up, you have neutralized objective echo. Se kapi. A, për pak. Ta shna hu pri pamjes. Sa po jalë shove vetit, jaran. Sa po jalë shove vetit. Edhe... Ta shndrojmë vend, me njëherë, edhe e testojmë një plumë se pak pare gjujtë e palidhje. Që kuar njeri. Mosëm ha dhe qësua ma net. Unë të gjujt me ata. Nuk pisho veç pesho një tank edhe një helikopter atje. Të e ndreqen. Që e heken? Sa deshta me gjujt. Nuk e kom atë snajpin tem që lujt gjeth me to, po edhe kjo është i mirë. Nuk e kom qelë hala qëtu në Xbox. Ku jeni? Ndoshta s'ka snajperista veç qaj ku ka kun. Po hypi manelt, na? Nese jo, mere me këta. S'kem qka me bo. Shkojmë qëraj ku është ku nel. Edhe që t'bazna kanë morë qëtu që ofër. Ti boj 300 metra. Që e kosh që e veç në vynë që e mundohen një herë atika. Se shumë lërgë me gjujtë. Tu herë, qërë kohë?
Kuku ni shtrem. Ma vrojt jaj. Që tu qep ta këqyrim? Heci qaj. Shok pja nisi me një map 3. Që se nisem seftja e par, M4-shi e preferu me emja, po një e keqet ka se nuk është automatike, duash non-stop, qëre, gjun edhe i kryn, duash non-stop me prek pullen, është e mirë nëse mësosh me ta, s'ka matë mirë hiq. Sot i lam që to 3 mapa ka pak i kumlon, këqyrim tash ka e në armiq, që të bazë jena të ju marë. O, ka na vjen helikopteri. A, qaj me bu me ardhë. O, petë diqysh, po me bu me konë dy vetë amranda, a i dyti poshtë na shakajt bardhë. A, dili. Po, him qësu. Pe mu ishë me marrë këtë bazna. Bombe, bombe. Qa, ashtu. Edhe bombe. Se ne u kanë tek këtë bazë diqka. Ky pëlqen me nejqësu. O, ka vjen edhe helikopteri po na cilët neve qëtuna. E hekem edhe këto. O, kuku, asë nuk e kom pa që kja kjo e, qa kom pështu, ku ka energji. Po zëllon, mu petë këtu e kom marrë dhe një armë tjetër SG. Këtu jënë shumë qështu që se dëna mi u fishklu një bombe qështu që e mrenda. Po na hinë në dërë tokë. Tash sa muj me vrejt pi që saj onë e prej cës për nësut mujnë. Po t'ju shkojmë të cëj që është pashduken pi radarit mërë që ku jonë dy këtona. Një e eliminum, edhe një në sef do të me pun. Ja qajte me shpinden. U kry. Shok, ma mërmen, jesi ju ka pëlqy që kjo video e bënim pak mix, edhe nësi ju ka pëlqy, mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu edhe normal, mos haroni me bo subscribe, shijem video në arshme.